Sheri për pronën në Fier vazhdon edhe pas vdekjes së djalit të moshuara, pretendoi se ishte dhunuar nga nusja dhe i nxjerr videon me sëpat në dorë. Një 80 vjeçare nga Fieri u bë pak muaj më parë protagoniste një emisioni. Një video të publikuar në media shihet e shtrir dhe pretendonte se ishte dhunuar nga nusja e djalit të saj, Viktori. Ky fundit, pas këtij episodi të transmetuar vetëm pak kohë më parë, ndroi jetë për shkak të një sëmundje të rëndë që pëvuante, por nusja dhe familjarët e saj kanë dhënë dëshminë e tyre lidhur me ngjarjen. Ata thonë se moshuara nuk është dhunuar as nga nusja dhe as nga djali, por ky është një lloj presioni dhe komunikimi, pasi shkak i gjithë këtij konflikti është shtëpia që sipas nuses dhe djalit është pronë e tyre. Ata u shprehen se moshuara kishte inskenuar ngjarjen për të përfituar këtë banesë, por me sa duket konfliktet mes dy familjeve Tanku nuk kanë të sosur. Edhe pas vdekjes së djalit e moshuara është konfliktuar me nusen e saj për pronën. Në videon e publikuar nga emisioni pretendohet se moshuara ka kërkuar të dhunoj nusen, madje shihet me sëpat në dorë për të mos e lejuar të hynë në pronën e saj. Ndërkohë, nga ana tjetër, vajza e moshuarës dhe mbesa kanë dërguar video të cilat tregojnë për një dhunë psikologjike nga të dyja familjet, si dhe shkelje të urdhrit të mbrojtjes.